Në këtheme dhe njerë tek Poli për një tjetër të arrestuar, lajmi cili u bët ditën e dje, Jurgis Qyrbja. Pra nëse në rastin e parë kemi korrupsion, në këtë rast kemi edhe lidhje me krimin, edhe korrupsion në zgjedhje, ne vazhdimisht kemi qënë, kemi diskutuar, kemi folur se si krimi ka vendosur për fatin e zgjedhjeve në Shqipëri. Shiko, në qëse historinë e Zotit Meta paka shumë e dinim, edhe i vetë e dinte, badje kishte lëshuar atë deklaratën në fort të burgu për burat është. Kështu që edhe ai vetë e dinte dhe opinioni e dinte sepse përgjithsisht kjo klasë politike Smeralda ne harrojmë, po edhe ka bullizuar, edhe na ka bullizuar, e ka bullizuar këtë vend me duke ja përplasur në fytyrë pasurinë deri para disa vitesh. Gjithë pa përjashtim. Kështu që në këtë kuptim nuk ka surpriza shumë të mëdha nga këto. Surpriza është habia është vetëm puna që po bën në vendosmëri Spaku, duket edhe te falënderimi, po të shikosh falënderimin, vetëm Kinën nuk ishin falënderuar, domethënë jo SBA, jo Austri, jo Qifra, etj. Domethënë duket hapur që ndërkombëtarët po punojnë fort për të ecur përpara. Kurse rasti Qyrbja, është një rast që unë e kam ngritur, e kam paralajmëruar gjithmonë, por përgjithsisht kemi folur në parim, jo se s'ka patur fakte etj., por mënyra se si del në mbi ujë ky rast është skandali më i madh që mund të ekzistojë, dhe më i madh se prandaj i bëra paraprinën me Zotin Ilir Meta duke ditur që ne dinim se për çfarë do arrestoj, kurse jo se nuk e kemi ditur se emrin e Zotit Qyrbja në gazetarët e kemi mësuar që në 2016, kur dollën përgjimet e para të gjermanëve për Van Gjurdakon, për grupin e Shijakut, që atëherë kur u projektua për deputet nga grupet kriminale, dhe e gjitha ajo që pastaj që pam është, përveç se e ndyrë, është pikërisht ajo që tregon, në rast se Qyrbja mund të tregoj në miniaturë komplet panoramën se si funksionon ky shtet sot. Ajo që përdorin shpesh mediat prestigjioze ndërkombëtare një shtet kazus mafios, është pikërisht e ky rast që çdo të thotë, një deputet, dy herë deputet, i cili mblet edhe më shumë vota se kolegët e tij në qarkun e Gurs, i cili dekonspiron policinë e shtetit. A e kupton çdo të thotë kjo? Të vesh në rrezik të ulësh dinjitetin dhe të vesh dhe vetë jetën në rrezik të e kemi dëgjuar për kolegët e policëve, domethënë dhe çfarë kemi thënë për ata, sepse është kulmi, po dhe të jesh ushtar tipik i bandave më të rrezikshme, siç janë bandat e Shijakut apo dhe më gjerë. Ti jesh ushtar tipik i asaj dhe njëkohësisht ti të jesh i përkëdhenur i kryetarit të partisë, i kryeministrit, ti jesh dy herë deputet. Etj., domethënë kjo është dhe ti si kryeminist nuk thua asnjë gjysmë fjali. E kishte shansin dje që të fliste ku ishte në atë aktivitetin dhe nuk tha asnjë gjysmë fjali, asnjë gjysmë reagimi, as për Ilir Metën, po zuri për herë të parë në gojë tranzicionin dhe tha duke të tranzicionin dhe foli për filizat që do mbjell ai. Po edhe këta filizat e ti janë opolise, nuk është se ja quam ne, as Jurgis Qyrbjen, as një nga kandidatët, veti zgjodhje dhe jama. Po filizi ishte ky pra, pikërisht. Dhe gjithë, dhe të zërë në gojë tranzicion, fundin e tranzicionit, për ertë partë, pak në e zë, që e kuptojnë që po vjen. Tani, se do zotë në i bëjadë, po e kuptojnë që po ju vjen. Sepse është një moment historik, është një ndërhyrje më madhore që delë për te i vullnetit të tyre këtu në Shqipëri, dhe tani fletë për tranzicion dhe thotë pasaj du të ambjellun atë post-tranzicionit. Se këj i kujtë filizi, i kujtë ishte këj. Ish kryetari Shijakut që kishte përdhunuar dhe vajza para se të bëj kryetar bashkije në i Kavajës me 7 emrat. I kujtë ishte? Për zgjedhje e kujtë ishte? Dhe shumë e shumë të tjerve, sepse është bërë lista aq e gjatë, sa që neve tani nuk na përbëjnë me lajmë, do më thënë kushtojmë. Por rasti Qyrbja është nuk është i vetmuar.